Rajoni i Pollokut vazhdon edhe më tej të mos ketë deponi për mbetjet e forta apo materialet ndërtimore. Përgjatë rrugës për në fshatin Selc dhe Vic të kthesa për në kalanet e Tovës, zakonisht për vite me radh hidhen mbeturina të materialeve ndërtimore, ndërsa deri më tani nuk është ndërmarrë asnjë veprim konkret, qoftë nga ana e Inspektoriatit të Ambientit Jetësor, apo qoftë nga ana e autoriteteve që të mos hudhen të njëjtat në këto vende periferike. Nga komuna e Tetovës theksojnë se zgjidhja më e mirë është që të ketë një deponi të përbashkët për të gjithë komunat, ku do të hudheshin mbeturinat e materialeve ndërtimore. Kryetarja e komunës së Tetovës, zonja Teuta Arifi, kishte deklaruar ditë më parë se kjo çështje do të fillojë të trajtohet pas përfundimit të deponisë regionale Rusino. Në fakt, jemi duke bërë shqyrtimin e disa lokacioneve dhe ajo po ashtu më brenda vitit 2019 do të arim që të meremi vesh për një vend të tillë. E pa qartë ka qenë edhe deklarata e Ministrit të Ambientit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor Sadulla Duraku, i cili ka theksuar se deponie këtë tillë do të duhet të ndërtohet në bazë të planit nacional për trajtimin e mbeturinave. Ministri i Ambientit Jetësor përkëron këto projekte, ku edhe sot fillon një punë e mbarë për regionin e Pollokut, dhe kështu që nga unë si Ministri i Ambientit Jetësor e falemnderoj përzemërsisht qeverinë e Zvicrës, e cila ndihmon për menaxhimin e mbeturinave të forta në region, dhe besoj që detajisht do i bisedojmë tash në këtë takim që është ftuar nga regioni dhe nga ambasada e Zvicrës. Nga ana tjetër, shumica e komunave të Pollokut nuk kanë deponi të veçanta për hudhjen e mbeturinave nga materialet ndërtimore. Madje lokacion të veçantë nuk ka as komuna e Tetovës. Në shumë pika të grumbullimit të mbeturinave në qytete, qytetarët së bashku me mbeturinat e anëvisrisë i hedhin edhe mbeturinat inerte. Krahas kësaj, tashmë për disa vite është krijuar edhe një shprehi që mbeturinat e këtilla të hidhen edhe në disa vende periferike, si në afërsi të varezave myslimane, në afërsi të lumit Shkumbin në pjesën më të lartë, afër varezave ortodokse në lagjen Koltuk dhe përgjatë rrugës Tetov Falisht. Qytetarët gjatë ndërtimeve që kryejnë në përpronat e tyre, mbetjet nga këta materiale i nxjerrin pranë kontajnerve, në mungesë të një deponie të veçantë për këtë qëllim.